Bravo, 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 fjetur. Hajde. Acum ne. Aja ki ima se ki vlo? Që tu dikun? Hajde, hajde mene. Inderum, ej. Po, fol, fol. Ma se ki vlo që tu? A i gengi elita, që e vatë t'gjithë. Po t'mar pash familin, ba kjo t'ka ljop mar lan. Tët, dhiv shan, ftyr, dhiv shan. E pas ke i vlo budal, zotit një mof me gjithë ta. Po ju pas kërshinë vlo. Po pëshor mare, po shalojn, këta të kënë njës t'lujtun. Lak, pas kalokje. Ik, lak se ka pa drillin. Alamu. Uhu. Jëm drillin, lak shtesht. Më ruje me steqin! Lak e ka du murre, lak! Paj, së bon, Allah, dojti, deshti mina do një e pikirit mina re! I thasht një, qele gjomin dhe prit të parkoj kirin! Qo ka bon, me? Ua, zët! Ua, lak! O, lëk! Qa ka bëhët për vla? A për më vejnëja? A se hina. O, më gërë. A, pa, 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 pa. Kape, lëk, kape ju zbin, lëk. Ama, ama. Kape se në uqë qinë, lëk. Ama. Me në una. Lëk, shumë për moj gjithë në alti, lëk. Me ju zbin. Ku, hajde më njën e moj alti në kryqë ati se na. Qa bo, qa bo. Lëk, mu pi gjinishti, ma shpejt, lëk. Tu pi gjinishti? O, Lëk, mos të dinë që s'kema shumë marrë me lëk, hajde që të mërë armen të e lëk. E, shmja bo lëk, lëk, mja bo fë dy ju zë qështë. O, vis pak, lëma mu këtë pëshurin të. Lëk, së të shumë shumë, a që shumë? Mos pëtë mi, qështë më largohë. Mere, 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 mere. Vete më largohë pa. Këpër pash, këpër pash, bëj. Së në marrë, së në marrë shumë. O, qështë që ka e... Piu, piu! Shumë shpejt, shumë shpejt. Valoj, lak visat në zonë, pa t'kallë zë njeroni, o pjesë t'il këmën po. Pasha familje, lak visat kujtë, qa ka bëhet me telefon? Lak, na i gjus të ejt, gjilak! A ki lak mu USB-a? Jo. Lak, a ki USB-a mo? Jo! Ha? Jo. Ki që shkja? Jo, pëse qka po? O po mu t'i lak. Pash zë... A je budal, lak. Lak s'po bën. Qysh lak s'po bën, ama USB-in? Jo ka, o sa se? S'o bo fail. Sa s'vone? Bono, bono, I repeat, bono, are you here? Bono? Jo, qina ona. O zë qëfar dështimi, total, o zë qëfar dështimi. O, po, që e shte... Po, pse bre lak nuk ma le mu lak? Po, nuk, ajo nuk e meni, që ke meni e kishto, që kështu e ki ka meni? Po, qka, qa kja? Ja, e tjetra keme gjithë me ato fingerprintet. I gjithë ato 3, ama e puni që bënë. E një ma buni kjo. Ok. Përshëndetje. Ako mund të me ditë që operësionaj një mërëna? Lek, ako kryjët më se ta rasa flion? Ik, përqojt! Ma fej që ke bong, ma fej. Shep! Këtë geng ju këthuj, shep! Mos falin radio. Mos falin radio se më zonë. Shfarju go bjellet të kalonë. Lak mu piki ishte ma hajde. O, mos falj! Far geng ju kom zotin avi. U qëfar gengu kom. Olek, olek.
Shkoj të bubi la ka shtuja. Lake, vraj, ta mon se ilin, s'kom për të raj. O, bërnu i ljo. O, e që edhe? Qelak, you got the key card, what? What? Shumë shumë lak, se është najrë diska të punu, lak. A i provo me qëtë këta? So ka ban, kem banu shumë lak. Oh, Boni! Pashaloj, Boni! What? Lak? A ki thërmajt, thërmajt. Kap. Thërmajt, lak. Ki. Ka për pare mas, ka pare! Ka pare mas, o kompir, kap dukat! Kumë marë? Mas! Shkom bag. Shkom bag. Qysh më s'ki bag? Ik, pa, ik. Ma bagin. Ik. Jak mos përna më shkirit më shkirit djerë. Pare, su, pa! Tu e pare! Pare, jen! Ama një bag, lak. Bërë këtë dhe ama një bag. Ko, lak. Ama një bag, lak. Loko. Një bag e po, e kom atese. Për ti e budal, lak. A e kem thuj, a e kem thuj në erna këtë bag. A e budal. Që e tezë do të po bëjnë krytemin, më lak. Qështë? Tezë e jo të pëmëj. Dobële? O ka bëmë bëj, o, pasha kuj të darë. Sponë Allah, se zbërë është sara për të po bëj. Lak, lak, vishë kështë asha këmë të bëj, lak. Kështë, vishë kështë, vishë kështë. Kështë, lak, kështë mu! A bua? Dhe pra e stejshin. I, lak, kështë, japi diska stash, qërë. Merë drillin. Me drillin? Kushi që pështi ka parët po shaloj në kështi apa. A ku ku ama visi dëng bre, ama i dëng prizat zotin. Primushe, mushe. Njëtë po të reda. Puna, lak, që ashtu. Bravo, lak, i drilli tje, lak tje. Lak, ajde sa pështë kanë shpiz, lak. Djem, vish pak se... Kanë të mirë, lak, i ndrella. Jëm ndrell, lak, vish pak. Pas gullë! Pa i gara, i gara, lak. Shishi lak, shisa fortej. Ej, ku ku bon ka to koka e smuta. Lak. Eke mute në aplikacionin Discord se Blacki putem e të kazo dishka. Nuk muaj që tash jam dzon të i Blackit, është shumë dzon, Black. Po të thyr. Piki uve pët hi. O shef, jam dzon, shef. Shef. Shem! Go visi qka! Fojt! Fojt! Ja ka ki drill më lak, amon dhe! Qa to pare, që jeti i mor? Po? Milen 100.000 aty në kas, pëtim ti! Kry shep, pa alo si ki mik policis shep! Ani, i hek një policis e dijone! Hajt! U kry shep! Merën! Hajt, drill! Hajt, drill! Vot, zot, sa pare tjep të i mor, ku ta dali fund 100 mjero! A, ishi në 50.000 këmë dje senet, lak. Ej, në më bërë. Lut në banë e mute, lak, se shumë do të folë. Më që ka mute. A e një të mlinë Discord? Discord? Ja. A e të mlinë Discord? Po me lanë. Që va punë nga me polec? Ej, rëdikush getë pojë, se në qitë tezja, po i valë dhe dreqë tu. Së pas kam i të senja. Banane të pojë. I të e bërë, lak. Banane të pojë. Sjerni, ja. Jema, mësë më pengoni se me drill në dorë, vish pak e i lutëm. Blendja, o fillo. Më të poni më lënë, e. Lak, i paske qine, unë kejt përka poka, ti paske hop, lak. Pone, ma lak. Dhe i të kodhë një jashtë në lak. Arrë, lak. E dita. Pore, mu lak, më ngrejnë. Mami, lemi 100.000 ose s'ki ven, gen, ka vede, më të kalli shpi. Qësë po më ngrejnë, ju mu dikush, po... Unë e dikohet tjetë. Lak, qysh dhe frana tja puna jote. Ma mirë ja kisha vani. Mos falmo se jo me drill në dorë. Ka njës me mu të hullu kjo për mashina. Ka dalë. A ki lop, lak? Një dy copa, lak. Pa i shep. Pa i shep. Lak, i ku të qili stash inventorin. 5 diamanta. 56 kësi, plus roni, plus në qonë. Njësë qonë të në paske vishë për mojtë në kra. Shë që po këshu, laki, s'ka qonë të bëllët, s'ka në qonë. A po të bleki, po të e ta fundë dhe o nërë, që s'mi le një qëni ka me ta kallë shpia. U kry, laki. Jo, u kry, po ja le një qëni se ta rasi plumë qëtu t'lo. Qëti kitë parët, kitë parët qëti. Qonë gjërë që jetë sa një nësëm.
Do më thonë diqë mërëna në qytet. As I can see, we got everything we hear. Is it time to go here? Ja qyteti, do më thonë nuk blem piti. A e mi kjarë? Po, edhe pa kontrolu në stage, do më thonë nuk kini drejt munis, dhe pa ju krejt patrolat. Ok. Do më thonë veturë. E qysh bërni, qysh e kini regullën e piti normal? Do më thonë në qytet nuk bëjnë apit po jashtë, të bëjnë apit po jo si gjaja, shkurt e shqip. Si vetë, a? Në gjithë njësit Alfani 00 raporton kushtet e kynë jenë. Afrëm të dera, kolegë. Do më thonë kalemi lirë, no pit dhe no spikes. Merë këta. O loku! Merë. Po ashtu me cek mrena e njëva, do më thonë personi cili ka emrin Loku. Loku, 10-4, 10-4 kolegë. E kam parasu. 10-4 nga qinona. Loku, do më thonë Loku, a njën. Unis pa u kontrolu stage, e përsëres. Nuk i drejt unis pa u kontrolu stage. A jeni që shkan regull o stage? Apo që shka dole? Okej, vetë kjo është plani i Jakobre. Kontrollohet derisa të kontrollohet ju nuk keni drejt me vazhdu. Po ashtu jeni të tjerë vetëm me hyp makinë. Sadri, largo, largo, Sadri, mrapa, Sadri. Nuk keni nevojë me motor, jeni të lirë, domethënë është tek kalimi i lirë. Po, në rregull. Nuk keni drejt munis pa hyp edhe natë vetora. Në rregull, në rregull, në rregull. Sigja i mirë. Hadi, gimi, gimi. Kontrollaj, I repeat everybody here, we got to send us away to us, stay on, keni. Më bëmë në nëzënë që në lakë dhukëm ikë. Dhe të me ikë lakë gjithë shushtë. Gjush lakë? Dhe të me ikë gjithë shushtë. Na, ka bani sharja në qatë. Jo. E blendën e kene këta vej. Oke, ku është? Në që në rrëgë. E lindë me ndazët të rrëgë të majzit. Në që një amosh këlla, po? Më së fëni se në një për i radio së këtë. Në amosh këlla, oke, vazhdo. Rona Jak, nuk ka lidhja ju ikë për një minuta për dy. Kërësoria me ikë, jak, vish ikë, jak. Po, to të bëhe që me helikopter jam këtëra. A, është një? Ja. Vish ikë, jak, me interesën mu. Në rikë, ma? Vish me ikë, vish me ikë. Vesh të këtëlejtë. Ma, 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 ma. Hajtë se... Këta tash e vëzitin shpejtë dhe bojnë shtpit, pësht, ecen. Po kusat mi pasan kjerët, mirë të këpunë nekën si nëma. Lakë në autoban me dojnë? Ba, ka da vrazu. Jo, më se vraja së, jo. Ska po, veç pak, edhe ec. Në ku që ato ka i furë që këpë policë. Jak, nuk t'ka po hesh më stanin. Rë, rë që, rë. Këtë ke mamas? Jak, sa e komunja një polisa, dhe si e u kodhë. Jak, s't'ka po që, hesh më stanin, veç vazhda. Nuk e ki mas asni, haj. Pas stres. Hajde, qet, bukur. Ash na i qet patronin këtë për para. E kem një kërë njërë muti, mastina, mësë më, hajde. Oh, ja, no. Mirë. E, pas kanë hek sling streamin, ha? Sa mjeri. Ja ka një stash më përqyri. A përshet qati kur ka polic. Qka dhe më thonë? Bravo. O, likverca. Eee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 
park këtu. Ola. Mos fal aman, mos fal dis ju ikim. Mos fal se jam në vallan, jam në vallan. Jam me hartë në dorë. Lakshë ekipun. Po vetëm me rrugë drejt në autostradë mundesh me ikë, ra. Ja, rroni si i blinkë këtë. Ja, përshkirë këtë harë. Banë bëni. A, që kësë përë? Pa dalë me i vro! Oh, hëllë. Rrësh, rrësh aje këtu rrësh. Rrësh! Pa rrësh! Po! Jo ti, rrësh i tjetër. Pras mollë nuk je. Nuk ka, o, rrësh e parë.
seko e. O, nuk u zoj me hu nja, ke s'to pare, se n'ti ushim s'to pare nga ka një nëna. Panile, këtë të kuaj i pa. Kom pëlqen policia tepër. Tepër kom pëlqen policia. Mok tu, blokat, nuk ka dali, lek! Ka dali. Shala jeb gazaj. Mas indrejt, ma djetë. Jo, lek, nuk u zoj në të sene, lek! Ja buca, ko këto mdo këtë bërë? Do të me qitë shabonin për kjerët bërë. Valoj, të kemë policia një. Bravo, fjotërrem. Op, ec, op. Shkoj. Bravo. Edhe neve, bravo, ljak. Bravo, vazhdo, futun, fard. Vazhdo. Oh, kuku. Bravo. Na ka po. Na kam po dyt. Tu na ordin, ljak. Vez drejt, ljak, se menuin që ki mor këthes. Ma, vez drejt, ljak. Kujtja të posh, ljak. Ose e më se fërë. Drejt. Ik. Mas. Ljak, drejt. Pumërim ka isho. Hec, nis drejt, ljak. Ik në mal. Në mal, ljak, diku, në mal. Wap! Hej! Oke, vish pak se më ka dalë një film aksion. Kërkujmë gjesë. Kuku, gjakderje! Gjakderje, amaj portokall, ljak! Qo bu mëre? Ljak gjak derje! Qo bu vlo? Qila, qila në tok. Dhe të qikirë, ljak ma shpejt, ljak. E për... E, qita mërë pandoshin edhe për desa pet, ljak. E qita mërë pandoshin për desa pet! Gjak. What the fuck? Qo bo më le? Kuj, që kom duaj të një që të shasht... Hik ljak pe shuj qo bo, hek kote njerë dikon ljak, qo bo vla! Ku jeni o gjem? Ku jeni ma pjestar tjerë? O, që mas. Ku jeni o bo? Tje ma, une që shkesh nërë... Shkesh nërë, e ljo. Mërë me ashe jo përë. Ku jeni të shku mërë? Nani mërë? Hajde. Ik, di kam shefo. Kujnë, kushëm e qëta MG mështë në poni uërë. Mome, mës në hypë në MG, a petë se në njekin! O, hypë të që kërë, rrë. A je mërë budal, mërë e pëndro kjerën, se më dek, o, budal! O, ljopë! Se më njënë, se sve me fuaj. Ja, kërë ati hëstë të që kësë me vërë e mërë. Dima, rrënë, sa pare ki? Se mirë, më shnërshem. Posht t'lumin Allah që na ka kriju zot jun, sa pare ki? Që Allah, një posë 2000 e diçka i ku posë maherë që i nëzera. Po? E tash më gajep 4000 e... Do mon 4000, që 4100 e gajep. Po, djema, do mbe blina njëri babusin. Oh, ik të dhifsha, babusin të dhifsha. O, ljak, që e ku jam, ljak? O, të dhifsha, babusin. O, në gjak dirë, djem. Ej, mos kemë shqit më rëdhe nëjë sen, ljak e kam rren. Je kam rren. 200 mitë e bon nga rren, mos rren tash. Po, po një Allah. A di që më nëri qaj, a di që më nëri në gjëty? Po. Ik për peshtujt mo? Ljak, sa pare i ki? Nga më vishme. Pasha një Allah, di ku në nëri qëty, ku në është qiri për kjerët. Pasha zonë, që ta më nëri, me je kemi qiti, minus 500 gjerëla. Minus 3 diamanta, dhe më punë plus 4.000 e diqka më dhejnë. Shkira e mamë. Ljak! 7.100 mi ka njep që ata ljak! Po, dhe bëshe. 7.100 evra ljak mi ka njep, a je nërmal di. Kaja me kejtë ljak, kaja. 8 euro shirë diamant, ja? Goldbori ka 50 cent. Ljak, Goldbori 50 cent ljak, ha? Ska shonca ljak. Ej, du të më shku dhe taj me shqit në esensi, së është në regull, valoj. Ka shonca! O, s'pabajka këtu, s'pabajka.
Lak, nuk ndalo tym ja lak tu me. Lak ndalo tym ja lak. Hajde lak. Lak, kam mund si me hive dhe mos me fol shumë. Po shef, kryj. Lak, çom? Çom? Çka dal se e kam edhe këto une. Une 53000 ku mbjell kështu cash. Edhe i pata disa diamanta, pata. Gold bar sa çardhet i pata lek, ha? 50 gold bar sa i pata. Edhe edhe policia anko. Ja, hajde shkojmë të thojmë policit kap me një këto pare. E shtina një burg, me këto pare dojmë pagu burgun. Denimin e burgut, dish po kem çef me në burg pak. Lak me çet kera katu ana peçknia. Bravo. Bravo. Policia, ç'u policia. Bravo lak. Hin më djatë ta sikni ka lak. Et çon lak të lësteri lak. Çon të lësteri vishni. Po vetë spitali sa e fashni kera lak. Ja kanin brunën. O çon apo lak këtu te ky njëherë çym sa vrai pagun. Po pse çknej? Çknej na kelak. Ai e budall burr lak i vallai ke kenis me shitak. E shaban, aktivizojmë me një vjedhjet në Audis. Mos bim ty. Çom te spitali sa pas kan. Çom. Je le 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 sto lak le besh. Shaban, rris tu çe vjedh më i kerr dhe hajde tani lak. Ec. O lak, ja çum keni lon, o lak. Mirë je lak, ec. Çish aty e pas ki Mercedes, ej. Jo Mercedes sa jemi. Ej, pasha një Allah du me luj qatin. Bravo, bravo, drift, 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 bravo. Hoppa, bravo, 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 ljak. Dolla, dolla vikere. Dolla, dolla, su ka me gjë tjetër, ljak. Ljak, bëje për të bëj. Vesh këtë nasjes, bravo! Ljak, bëqe e ka bëm bë ljak. Ma bë ljak, parko kjerën si njeri, ljak. A jemë në farë parking qarja jua. Aj, more zët. Dropi krejtë që tu që e krejtë sene që i ki lak që tu mi qitë në tu. Lak për pak jetë në rok. Dropi për krejtë. O pasha, fam. E nëzera, veç pak njësat e nëzeri. Ku e kom? Ku e kom? Pare të qiti. Lak, 550.000 euro i kom investu lak. Qom të policia, lak vishë të shti parën të mo, ka bën? Qom? Direkta. Ka ka, ty deqim, deqim. E për sërës. E ljo, bre, e ljo. Atenjoni se deken dy. Qështeken, mre. Ku me të roni, ku me të roni. Pa në rur. Ku me roni, ku me roni, vlazen, vlazen. Së në normal, ha? Në kanal, në kanal. Kanal, në kanal, a kem një në kanal poshtë. Ja, të bërë me gjurë më rëdhaka. Kaj kalohë hola. E, përse, ku është kanali? Ola, kanal, këtë një kanal është të përnicija është. E, hini, deki njeri, nëllë, hini në kanal. Ola, lëk, ku është aja përnicijës kanali me njerë masë është? Dhe keq lërgjë është. Telefonin o ljokon. Qërëm, po të njësë, ashtë kërën, qërëm që nejë masë se kotilë gjëmë. Maj djat? Shkon ti po drejt apo pak tani maj? Kam tirë vjet gat Mercedes mirë. A çu vato atje? Opa. Hey, ku e lek? Çeli. E deka. Oh, moj më bëj tash ti. Çe lek shko e kthjerse apo? Nia na myti të vetë. Ku ku ku. Hey, Shaban. Shaban, 5 sot i të ki rogën 8 euro në mui. Ljak, s'ka rogë mo për ty, shef, maru me shef, bje për të bëj, bje për të bëj, shef, nuk di që më ka metë, mo veç më ka metë me këtë qypi bënorit. Më bënor, për thonë, nalë veç pak? Qypi bënorit. Nalë, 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 ku bëtan, nalë, nalë. Se lëk bëjena amë kërë. Ok, gjës kanë regullë, vazhda, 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 vazhda. Dodaba. O koko dodaba buka buku buka bukeç. Po e atë mërë mishto? Jo, ja, ma që varë dhe më kamë më lezeja. Që të njështë? Që të njështë? Tu pas kanë prisht të pacira, tu pas kanë buë mëtë mërë dresë që të hongë. Që të brej lakë mërë të desin? U lakë që të ko beqë kjo këra, për gengë të për mje. Ku i lakë? Ty ma për gjerë kam. Ku e? Ku e? Ku e? A e që të ljokë i spitalë? Që a lo policia është të kënë? Me në kërë shumë gjengë se jam të jo frikë lakë. E ka shpër të gjengë. Gata s'kam pa ua me vje. Koja i kërë.
Pare, hai mă. Kadal, ola, kadal të tarra vëllum. Për të vjesë e lio, këtë ka vjellë, buda. E ka vjellë Mercedesin e membrit. Pa i lio, këtë. Ola, ka jote a këtë kërra. Fa do të me shirë mërë, ka po vjellë mërë ljopë mërë. E së këmë të ishtim së të përshme. Po shkaj, më s'mu dalufër. Me të bëjnë e lëkë. Ej, prit në këtove që të ishtisht të parën bongë dhe shkaj të akunë ati policej. Këtë vjellë në. A jote ola ka të. E ka vjellë. Kjerën e Antoni Gingu. Hypo dhe dhe. Hej, Nikoj, hypo si të kjerën, hype se yti është. Hypo se jodi. Se kom dit. O zët. Së po ka zëmë burë. Ti shti një 240.000 lak. Lak? Ma shumë lak. Si pas këmër 240.000, sa ne? Një një lakën, benzi jam u vjetë. Ma dhe benzi jetë. Që dhurek se s'pot një i pijit që u? Shtina 260.000 pak. Qak ti 2 milioni paske, po ka pagu e vetë ata. O Ljak, ti a jem zët, a shka puna jo të Ljak? Jo, Ljak, jem gjysht... Ljak, atë kërë 8 vetë atë gengut kanë me pas. Lajët, lurta. Vish pak, Ljak, unë halas të kuptoj sistemin. Së nevoja me kuptoj, e një me e cë u? Jo, anëzirët e e shtu si submarina, së ardoj ma qysh? Qa ashtu, Ljak, së ardu është, Ljak. Qa e ki punda, e gati? Po. Ate me neve, ola. Që kjo të koka për disko, Ljak, më sërë. Që kjo, është për disko. Të rrështë njëtë. Për disko, dhe që. Ajde, hëp. Apo, shkuj me Mercedes, a qësh? Që, Ljak, shkuj me labo. Ajde me Mercedes. Ljak, kësa pare ki? Kësa pare ki, Ljak? Sa pare ki? Alla i dhe një që shumë bëj ka si bre me, lak, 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 lak. Aha, shumë mirë. Shka të qaj polinës, vishë të thëmë, që a ka bëhet, misë atë bëhet, më pëtës. A një gëtë bëhet. Që sa polinës jenë alla hile? Katër. Katër? Tis më atër, lak. Qësh? Si mu t'il tis. Bës, që e ki pun? Ej, përshëndetje. Të kje Maraklia? Ko më të qime shku, zëtë një... Të më thonë, mësë mi shke Elvija, të pëshe që e nëjtë, a pëshe që e nëjtë. Po. Po, a? Shok polic! Ua, shok polic! Bonka! S'po pagu i kje! Dhe është ta me mor një kredit! Ja, më vyftin e në shkrimi dikujna që i ka pun të mirë! Faleminderës! Po të një bo! Aj, suat të një në shati! E të këto? Që ke bendi që e vodi bongë e ditajnë. Bës! Bës! Dur nalë, bëgjerë, dur nalë, dil. Dil marë. Qera daj, ku t'je pishkësa me s'të kërset. Kjerë në vjedhën, 5 alti janë kry, edhe nuk t'të kërset daj. Bravo! Edhe mush gaz, shkone në resë, kjerën! Unë gëtë atje, shkone një këta vrasë. Më lëkë më t'ja të s'ki shansë me nëzën, lëkë. Ajo është, adi shko këj lëkë? Telefonieri, Transformers njeri është kjo. Vesh, s'ti ka të zojnë, oh, vesh pak. Ka është mora ljakë. Vesh, ka të zojnë, bës. Bës, po më do këtë. Ma ljakë, mëse metë. Mëse metë një. E pa loja ta. Ma, bënë. Vesh pak së është pejit nëllëti të ra. Po, prej të mërë e të mërë në i ljopë, ku me që të gengë? E, asë ti, majtë, asë ti.
Që duli edhe një pikire që atje, qërej, duli një pi motorit, dishe edhe një lak që atje, qërej. Dishe edhe një, qërej, dishe edhe një, lafdi, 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 lafdi lak, kësë bak. O, ik ma shpejt. What? Policia, policia, nalu, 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 nalu. U të në laf, lak, ik, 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 kimi, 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 kimi. Ik, lem të vilu që atë mërqëtë të në bon, lak, lem mërë. Dishe edhe një shkin, gjaf. Lak, më qëtë, veç qëm të gingu, lak, kujzat, bravo, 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 bravo. Qëm të gingu, lak. Bravo, oh. Lak, shkup qare. A pojit. Armen e kry, më stënton a i sen, se më kry e kik shtë. We më bëth. Arden, arden, pojit. Kujtës, kujtës, qëtërizis. Ako mund të si një letë një zetë që këtu me letë, ako mund të si një letë 78 për 90 zetë? Shobomë, shobomë! Letë një zetë dhe 78 dhe 84! Shobomë, do një përri shobomë? Ku dëshot që makinët e ka qenë të letë në letë që ka këtë e vështë të... Ikni, ikni, ikni! Shobomë, ne? Shobomë, ikni! A të hapë i kranë, ne? Ako mund të si me hapë projnë djatë? Shobomë, në që? Lek, edhe hapë e Rung. Vazhdo kolegë një blok. Lek bo në nëzunë, sa është bepë të bëj. Që ato pare që i kemë për kërën 3 javë ditë, kam në odash një mi bo për mi vdik i rrë. Ves për të kanë zënë laku, lek. Se... Ne bo në nëzunë, lek zonë. Mo bo lek me në nëzunë, bepë të bëj kanë me në shqithë. Edhe mirë kanë me në bo. Edhe 84. O, ka mire dhe. Lek, bravo, bravo. Që pak më të majtë? Bravo. Dhe të 4-3 gjatës. Tunel. Eci, eci, kik, kik, lak, kik, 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 bre lak, se s'pëtru me Imburg, lak. Oh boy. Lak, lak, kanë drejt edhe me dek polici për kuja, për këpëtër. Munë të më shpallë hero, se do të thejnë edhe 24 bonë ka me në adita, e ka këpëtër. Kanë drejt kësi pita... Më gëpë një lakaj. A e së shpet, po është dhe drasi, po më zëmët. Po që, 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 Shaban, e këtu Shaban? Shaban, në kërë me juve. Shaban, në vynë një lambo shumë shpejt, Shaban, me vjedhë një lambo, sa më shpejt. Kërë me juve jam, kërë me juve jam. Në që në ona, Shaban? E, vështë. Ona e kusht tjetër? Ona e kusht tjetër që është tu, avlani, kërë me vjedhë shumë shpejt. Lak, mere këthej se qëtë e paske pak mandjat? Së otomat, së otomat. Në të apete që kjo garaj, e? Në Shaban një dhe i kjerë këtha, me juve jem, me juve jem. Jem në të lakë mund të avjellën e i kjerë, të? Hajt, del. Del një pikë ti Mercedesit pëshurë shantë të. Ku është e... Jo, sa shurë ka dalë. Ik, ik, lëkë, se shë... Lëkë të kjo ardhë me pati ka dhvitit të ri, pëdek, pëdek! A, jo, mirë jam.